Si e ndryshoi virusi I vogël botën e madhe. Njëherë një kohë, në një vend të madh dhe të largët, jetonin njerëzit me lëkurë të verdh e sytë si bajame. Atyre u pëlqente të hanin e të shijonin ushqime të shumëllojshme, e ndonjëherë tepër të çuditshme. Një ditë prej ditësh, një djalosh kishte dalë në gjueti. Pasi ishte vërdallisur rreth e qark guvave pa mundur të kapte diçka, syt I zun diku, një lakuriç nate. E po, s'mund të kthehej në shtëpi me duart bosh, dhe kështu vendosi të merrte lakuriçin dhe t'ia çojë nënës të gatuante në shtëpi. Kur djaloshi e kapi ndërsa po flinte, lakuriçi u zgjuaj trembur dhe ju drejtua atij duke I thënë: "Të lutem, më lësho. Qëndrova vetëm pak të shlodhesha dhe do të kthehem sërish pas tek vogëlushët e mi. Me siguri ata do të jenë duke më pritur. Të lutem, më lër të jetoj. Të lutem. Më lësho. Në të kundërt nëna natyrë do të zemërohet shumë dhe askush nuk mund ta përmbajë zemërimin e saj." Lakuriçi I vogël e mbuloi djaloshin me shumë fjalë të tjera lutse e përgjëruese, por ai nuk e dëgjoi. E futi ata në çantë dhe u nis drejt shtëpisë. Gjatë kësaj kohe, kafshët dhe shpendët që e kishin parë se ç'kishte ndodhur, vrapuan me të katërta e fluturuan me krahët e tyre të lehta, t'i tregonin nënës natyrë. Pasi ajo e mori vesh ngjarjen, u zemërua shumë me njerëzit. "Çfarë? Po çfarë po më thoni kështu? Ata nuk po din të ndalojnë. Më duhet t'u jap një mësim të mirë njerëzve dhe t'u tregoj se kush e sundon në të vërtetë këtë botë. Do t'u tregoj atyre se sa dhimbje ndjejnë vogëlushët e mi kur ata I vrasin. Do t'u tregoj se sa e vështirë është të presësh prindrit e tu dhe ata të mos kthehen më kurrë. Do t'u mësoj se të jetojnë me frikën që jetojmë edhe ne, se nga momenti në moment dora e tyre mund të na shkatroj. Është koha të marrim atë që na takon." Ditën tjetër, nëna natyri mblodhi të gjitha gjallësat e tokës rreth saj, duke nisur nga gjirafa elefanti I madh dhe deri tek mikrogjallësat e viruset, e nisën të thurnin një plan se si t'u tregonin qenieve njerëzore vendin që u takon. Pasi e menduan mirë, vendosën të dërgonin mbretin e viruseve të këqij, I cili mbante gjithmonë një kuror dhe për këtë arsye e quanin koronavirus. Ai ishte kaq I vogël sa ishte tmerrësisht e vështirë ta shquaje, por sa po hynte në trupin e njeriut, shkaktonte probleme të rënda shëndetësore. Pa humbur kohë, koronavirusi u nis së bashku me ushtrinë e tij të madhe e mbërriti pikërisht në shtëpinë e djaloshit që kishte kapur lakuriçin, me shpresën se do ta gjente e ta kthente sërish në folezën e tij, por mësoi se ishte tepër vonë. Koronavirusi u mërzit kaq shumë kur e pa atë të pajet, sa që menjëherë urdhëroi ushtrinë e tij të përhapej kudo dhe me shpejtësi të madhe. Shumë njerëz nuk mundën të rezistonin fuqisë shkatërruese të ushtrisë së koronavirusit, që tashmë ishte shpërndarë në të gjithë globin. Dhe njerëzit vërtet u tmerruan nga ky armik që nuk e kishin njohur kurrë më parë e as nuk mund ta shihnin. Të gjendur në këtë situatë, ata vendosën të mbylleshin në shtëpitë e tyre e të mos dilnin për muaj e muaj të tërë. Lumturia u zhduk nga zemrat e tyre. Buzëqeshja ju shua, mërzia I pushtoi. Ngjanin pikërisht si zogjt në kafaz, e si kafshët e mbyllur në cirqe e kopshte zoologjik. Ishin të friksuar. Prindrit nuk mund të takonin fëmijët, e fëmijët nuk e dinin në qoftë se do të mund të takonin më prindrit e tyre. E kështu muajt kalonin. Ndërkohë, natyra buzëqeshte. Zogjt fluturonin të lirë e të gëzuar, e merrnin frym lirisht pa u kollitur nga tymi, që nxirrnin ato, folet që ecnin mbi rrota. Ajri ishte kaq I pastër sa kurrë më parë. Lulet
lëshonin aromën më të mirë në botë dhe krekoseshin me bukurinë e tyre të ripërtërira. Peshqit luanin e notonin me bijtë e tyre në ujin e kristalt, tani që fabrikat nuk i derdhnin më mbetjet aty. Atë vit, nëna natyre la pranverën të vinte më herët dhe e stolisi më bukur se kur më parë. Por, ndryshe nga ata, gjallësat dhe bimët të rishtoheshin kur i shikonin njerëzit të zgjateshin në përdritare me shpresën për të marrë pak nga gëzimi i natyrës. Kështu, pasi e diskutuan shtruar me njëri tjetrin, vendosën t'i kërkonin nënës natyrë që ta largonte koronavirusin dhe t'i lejonte njerëzit të dilnin sërish. Kur ata ta shihnin natyrën aq të bukur e të ringjallur, do të lumturoheshin e nuk do të donin ta prishnin sërish. E kënaqur nga kërkesa e gjallësave dhe bimëve dhe nga zolluar nga zemërgjërsia e tyre, nëna natyrë pranoi. Ajo i kërkoi koronavirusit ta tërhiqte ushtrinë e tij. E kështu ndodhi. Shumë shpejt njerëzit dolën nga shtëpitë. Ende të friksuar ata nuk mund ta përqafonin njëri tjetrin, por lotët në sytë e tyre tregonin shumë mall. Ata ulën dhe prekën tokën, edhe ajo i preku. Pastaj u ngritën e përqafuan ajrin, edhe ai lodroi me ta. U afruan dhe puthën lulet, edhe ato u llastuan pas tyre. Vrapuan si fëmijë me kafshët, edhe ato luajtën me to. E kështu nëna natyrë rrëlzoi aq bukur atë pranverë, sa që ende dhe sot e kësaj dite e mban të veshur atë petk. Her pas here, shkon ta vizitoj koronavirusin e i tregon se sa e bukur është bota. E ai e dëgjon me kureshti e kënaqësi dhe zhytet thellë e më thellë në strofkën e tij, me shpresën për të mos dalë më kurrë. Bëhu ti nismëtari i ndryshimit që do të shohësh në botë.